Filmi par Jugoslav Slavica. Jam çuditur në kuptimin më të bukur që në bezë televizion njerëzit. Ja se dje që do bësha aktore, që do luja film. Simpatik. Dhe mbi të gjitha beqar. Ndalon një grua dhe mbushi sytë me lotë. Ju me atë rolin dhe me atë film tha rregulluat familjen time dhe qande. Nuk dua ta dëgjoj as nga ti, as nga ndonjë tjetër që Anila është më mira. More vesh. Fjala më e bukur është shpresa, sepse shpresë do të thënë do bëhet, do vi, do të ndodh. Unë akoma ndjej veten të fortë.